Me anë të falsifikimit të dokumentave të pensioneve, kishte arritur të përvetësonte shumën prej 8.170.000 lekë të reja, por zbulohet dhe bie në prangat e policisë. Hatixhe Dakës, 44 vjeçë, në detyrë shefe e zyrës postare në fshatin Këmishtaj në rrethin e Lushnjës, me anë të falsifikimit të dokumentave prej kohësh grabiste paratë e pensionistëve. Pas një pune të mirë organizuar, finalizuan me sukses operacionin e koduar pensioni nga kupa e mundur ndalimi i shtetasës. Hatixhe Dakës, 44 vjeç, banues në Lushnje me detyrë kryetare zyrës postare në fshatin Këmishtaj të rrethit Lushnje. Ndalimi i kësaj shtetase u bë për veprën penale, vjedhje e kryer duke shpërdoruar detyrën dhe falsifikimi dokumentave. Policia vijon hetimet për zbulimin e personave të tjerë të përfshirë në këtë vjedhje.